Bluffi duhet, derisa e ka luetur gjithkohon të... Bluffi duhet para njerëzve të ti, para atyre që e kanë mbështetur për vite me radhë, për të treguar që ko, unë e mindershëm, bile guxoj të hedhë në gjyq sekretarin e shtetit. Guxoj të kërkoj të drejtën time në nivellet tila të larta që shqiptarët se imaginojnë do. Jo vetëm shqiptarët, po dhe plot të tjerë. Është i vetmi që e ka bërë këtë gjë. Dhe dalohet që është një, për mua është absolutisht një bluf. Nuk i dija këto gjëra, por ka shanse të bëhet gjyq ku një palë është departamenti i shtetit dhe para tjetër. Ai formulimi nuk e ka bërë keq. Nuk thot pse më hoqët të drejtën për të vajtur atje. Më keni cënuar dinjitetin. Keni shpifur, po. Thot, kaq. Unë e edhe në gjyq për shpifje. Por kërkush nuk do merret. Pala tjetër nuk do mbrohet, nuk pasohet. Nuk ka asnjë arsye të mbrohet. Tu tha që dhe zyrtarisht... Jo, shiko, ne nuk po themi nëse se tani po, shiko, po ymë në ca teknikalitetit... Nuk do bëhet gjyqi, në qofë se pala tjetër nuk e... Si nuk bëhet, mund bëhet gjyqi dhe mund jesë, në qofë se një palë nuk para qitë, gjyqi vazhdo. Jo, ajo arsueton, do qoj avokatët dhe vetët, do thotë, ne s'kemi asë një detyrim të japin spjegime. Kërkujt për këtë punë. Tu jenë tjela. Dhe një përpas të vesh një seancë gjyqësore ka një seancë përgatitore. Unë them që nga mbrëm pa e ditur këtë gjë. Që kur e pash nga mënyra si tha, që ka zgjedhur një avokat shumë të mirë, dhe kjo është pjesë e lojës, është për të justifikuar kjo gjyqë sa zjatë, 7 vjetë, 8 vjetë. Atare kur mos duhet më, nuk e bido jemi dhe neve, apo jo në bas 8 vjetës. Pra, do mbyllet me guximin e ti që e kërkoj në një gjykatë serioze, më se thash, pse është rënduar shumë digniteti i ti. Këtu mbaron problemi i ti. Ai e ka bërë punën e vetë. Do me dhënë, e gjitha po thoni është hedhur për konsumin këtu brënda. Për njerëzit të brënda vëndit. Është bindja ime.